pas Ridvanës, Argentit dhe Anës, një tjetër konkurent largohet nga emisioni dashuris, nuk jetoj vetëm për fam, pas Ridvanës, Argentit edhe Anës. Për të ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një tjetër konkurent është larguar nga ky sezon. Bëhet fjalë për Nik Sherrin, djalin nga Mirdita. Ai ka bërë të ditur lajmi me anë të një postimi në rrjetet sociale ku ka shkruar se nuk jeton vetëm për fam, por për respekt. Përshëndetje mish, dua t'ju falenderoj të gjithve për mbështetjen që më keni dhënë. Nuk dua të jem pjesë e emisionit të dashurisë. Unë nuk jetoj thjesht për fam, jetoj për respekt. Qofshi mirë dhe ju përshëndes, ka shkruar Niku.